mos ju bë presion deputetëve tu, le të votojnë të lirë. Le të votojnë të lirë në bindjen e tyre, në vullnetin e tyre. Në aspektin personal, kryeministër, të kam thënë ty edhe kolegëve tu deputet, që njemi prej kohës e Unionit Studentëve dhe kur unë jam bashku OÇK-s dhe ti ke qëndru në Prishtinë, njemi shumë mirë, po duket kryeministër që nëse kështu vazhdojmë me qëndru në zyre edhe mos më ndëgju kërkesat të qytetarëve, kemi pas edhe problemet të dhimbjes së shpinës, e kemi pas nevoj edhe për fizioterapi, kështu që jemi gatshëm me të trajtu pa pare për atë punë, sa arë që ki nevoj, për sot qytetarë ka nevoj që qeveria edhe kuventit të trajtojnë donëse, po kje vullnet edhe mi janë byllë gojën deputetve, nëse ke arrit me botë të deputetet tu, nuk kemi arrit me botë të kjo kuvent, sepse kjo është tempulli demokracisë. Kunde replik, kryeministri? Çështja e financave shtetërore, çështja e të ardhmes në ekonomi e ka një dimenzion të fuqishëm profesional. Duhen shumë profesionista e ekspert konsultohen para se të thuash diçka. Sepse edhe vetëm duke folur bën dëm, lere më duke bën. Prandaj unë jam shumë interesuar ta di se kë ke konsultuar për këtë, sepse nuk je i fushës. Unë do të vi këtu në seancë, edhe me respektin më të madh, me respektin më të madh, do t'ju dëgjoj, atëherë kur për shembull ju ta merrni nismën e projekt ligjit për masazh. Ama, projekt ligjin për trust, s'ka kur për kuptimi kjo punë. Prandaj, minimumi, çka duhet di është se kush janë ekspertët që të kanë thënë se duhet vish këtu e ta marrësh këtë nismë. Unë jam i bindur. E ja shtoni një minutë po, kryeministrit. Unë jam i bindur, po që po të ishte këtu, deputet, Bedri Homza nuk do të propozonte. Unë jam i bindur që nuk është e rastishme që në emër të LDK-s nuk folën as Abdullah Hoti, as Hikmete Bajrami dhe as Lumir Abdigjiku. A e kupton? Po ta kanë lënë ty këtë punë. Fizioterapisti me doktoraturë të propozoj të rrëheqjen e trustit.